Ushoshqi për slogani I sezonit turistik të këtij viti u mbajt në Shengjin takimi midis ministrave turizmit të Shqipërisë dhe Kosovës, përkasisht Blendi Klosit dhe Vesel Krasniqit. Në takim morën pjesë dhe prefektet dhe kryetarët e bashkive të zonave bregdetare të Shqipërisë. Qëllimi I takimit ishte zyrtarizimi I sezonit turistik, masat e marra për mbarvajtjen e sezonit, si dhe trajtimi I problematikave dhe shkëmbimi I mendimeve, eksperiencave, si dhe të bashkëpunojmë më mirë për të gjallëruar turizmin midis dy vendeve tona. Titulli që në kupton shumë për shqip, vërtet ne jemi një kond, ne kemi një histori, andaj unë eftoj nga këtu të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës që vërtet pushimet e tyre të kryen në plazhet, në vendet turistike të Shqipërisë, në qytetin shqiptar, sepse këtu përveç pushimit mund ta gjen edhe ngrohtësinë shpirtërore. Këtu ne ndihemi sikur në shtëpinë tonë dhe jemi shtëpinë tonë. Për këtë arsye, ne nuk kemi nevojë të hulumtojmë pushime në bregdete tjera për faktin se ne jemi një kombë, ne kemi një kulturë, e thash edhe më herët, dhe mikpritja të cilët ju bëhat kosovarve nga vëllezërit tonë të në Shqipëri nuk mund të gjejnë askun. Andaj nga këtu unë I bëjë thirje publike që pushimet kone e lirë të kalojnë të në bërdete shqiptarë, një kusisht si që bëjë thirje edhe vëllezërve tonë të nga Shqipëria që pushimet dimërore sigurisht të kalojnë në shtetin e Kosovës. Në dy anë të bjeshme, jetën ata shqiptarë të cilin këtë detë, Adriatikun dhe Jonë, e kanë detin e tyre. E gjithë bashku, të urojmë një sezon të mirë për shqiptarin, të kemi mundësi, që ato çfarë bëjmë në jetën e përditshme, ku ndajmë së bashku gëzime e festa, ku jetojmë së bashku, pushimet I bëjmë bashkë, dasmat I bëjmë bashkë, derdhet I ndajmë bashkë, të ndajmë edhe këto pasuritë madhe kombëtare që kemi turizmin. Me punën që do bëjmë ne si pushtet lokal në bashkëpunim dhe me Ministrinë e Turizmit dhe me strukturat tjera të qeverisë duhet të japim një produkt I cili duhet jetë shumë fish më I mirë se sa I viteve tjera. Të pranishmit u kërkuan të gjithve që këtë vit të pushojnë sa më mirë në vendin e tyre.